Qa qafët, do reguloj këtu, nuk e di pse ndihem shumë e lodhur sot. Ma di këto dy ditë edhe kur kam gjetur shkallët jam ndjerë e lodhur. Mbas edhe nuk jam ushqyer mirë, mund të ndikoj kjo. Uroj të mos kem në një anemi. Se kush merret është s'ka nevojë. Po duhet të marr magnez sepse nuk kam për ta pirë, me thënë të drejtën. Duhet të marr magnez sepse më qofa këtu. Vampire Diaries aty. Pula tjetër këtu, makarona që më ngelin nga dje. Ta-ta! Në nga ato makarona që kishin betu, sa të bëhet dark ka tani, se dreka ka të kur. Edhe kjo baklava e që më atë turku. Baklava të tje, shu, i bje, e pistakjo. Ka përpi shumë dhe do të arimarë. Sepse kam grumë shumë nga pak. Se më hajtë dishtë e ëmbër. Not healthy, po I need it. I need it in my life. Hi! Tani, jam taku me Gjean. Shoqen time, ja, jemi këtu. Edhe kemi gjetur këtë kafe. Edhe i tha Gjean se kjo duhet kafja jonë, sepse I love it. Bie dielli, shkot me njerëz. I love, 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 love it. Dhe kake më pëlqeka. Nuk e kisha provuar, nuk e di këtë kafen. Është kjo këtu, by the way. Kjo. Përball Reve, në Dortmund. Zalanstrasse. Kjo është espresso im, kjo është mbështira jone karrotës, kjo është cappuccino Gjeas. Edhe kjo është Gjea. Tani un po iki, edhe Gjea po iku në shtëpi. Edhe we had the best time as always. Yes. Edhe po ecim. Kjo pjesa dorë, po. Kjo rrugëve të dorë mundit është kjo lalje më hojt fjetëli, fjetëli. Është cute. Është kështu si like a dream. Dream. Po, është shumë shumë nice. Është komplet. Po. Është komplet vibe im. Manifesting. Po më çon mua tani në Hauptbahnhof. Edhe do mbyllim këtë ditën që ishte kaq spontane, po kaq e bukur. Dhe Gjea mendon gjithmonë për mua, duke qenë se punon në një kompani që bëjnë prodhime vendase dhe më ka sjell mua djathra. Vetëm djathra. Vetëm djathra prodhojnë dhe më ka sjell mua djathra nga të ndryshmit edhe do t'i provojmë bashkë. Qës? Qës lagja ime preferuar? Ciao! Make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat. Hey! Unë jam prapë, duke gjithë. Po dalë tani të pica pazare, ishte dita ime e dytë e pushimit, ditën e parë të pushimit e kam kaluar rotting in bed. Kam qenë shumë e stresuar, kam qenë shumë keq. Por edhe sot thash ok, Diana, sot duhet të rikuperohemi. U vesha. Edhe tani do të shkoj pak tek Rossmani, të marr antiperspirantin tim. Dhe nuk kam grënas mëngjes, nuk kam pirë as kafe. Dhe mbas e ulem diku. Por drejt nuk e di fare çfarë do bëj. Jemi shumë kaos. Ja veshëm më hollë se që duhet, se që kam veshë një të shërë dhe këtë gjaketë, por e shokë që ajri është këtë gjakrisë të dhejë. Më duke që do të dhëmë Gilmore Girls, se ajri po bëhet krispi. I'm so sad. Jeshtë, më pa motivuar. Po flasim kur të shkojnë shpite, tani jam duke nëzitu.
jam ullur ku të kafja që ullem për këtu në qytetin tim, edhe kam përësit një kapuqin dhe një brioche. Ishte shumë i poçkën, e di që nuk do ma thuj urine dhe shtora për pas e 12, po it's ok. Do rri pak këtu edhe pasaj do i ke do bëj bazar dhe do i kem do gatuar një gjë të shpejt. Se nesër jam në punë dhe pastaj kam prapushim, kështu që do e furnizojmë shtëpinë ditën tjetër. Se nuk kam pas fare fuqion. Ja dhe mëngjesi im, ky brioche është shumë i mirë me shijen e gjalpit. I love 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 it. Shumë e lumtur që u vesha dhe dola sepse do e kisha ngrysur prap ditën në krevat sot e ndjej. Proud of me. Shiko, është shumë e vështirë që në basë të shumica ta kuptojnë ndo njërë ndjesit që mund të dëgjoni nga njerës që janë duke jetuar vetëm diku jashtë. Sinqerisht, të thuash është vështirë shumë pak edhe të dorëzohesh është shumë e thjeshtë. Kur them shumë e thjeshtë, po, unë jam doftarake, mendoj që jam, nuk mund të dorëzohesh. Erda, mos ma mbyllderon, pritëm, unë ba pran verën, djalin, vajzën, dhe në nëntime do t'i puth me ma, nuse. Do qajmë, nejse, nuk do qajmë. Që thoni ju, shkova në tek supermarketi dhe thjesht mora makarona, të duat të bëjë kështu kaqë e pepe të thjeshta dhe me dja, që të bëhet si pana, sepse pas që më keni pyetur ku të gjeni pana, unë nuk e di, po dikush ju ka kthyer përgjigjet e komentet ku mund ta gjeni fikse. Unë pana se preferoj shumë, por unë e bëj në këtë lloj forme. I zje makarona në gjysëm dhe në një tigan tjetër përgatis këtë vaj në ullirit me hudhër me erza dhe hedh makaronat, hedh gjalp, hedh nga pak ujë, edhe shtoj djath të shkrir. Nga ky që luaj fetën unë zakonisht dhe ai shkrin dhe bëhet shumë i mirë. Provojeni. Tani bleva këto dy shocat sepse s'kam qenë fort mirë, edhe më bie shumë imuniteti, edhe do t'i pi. Një ditë këtë do ta pi sot dhe këtë do ta pi pas nesër. Dhe do marr kështu një ditë po një ditë jo, që t'jem me imunitetin mirë, se we can't afford getting sick. Koa ishte dhe është shumë e bukur, është freskë, me thënë të drejtën. Unë shkova tek ai dyqani që ka gjëra kështu second hand, resale si quhet, dhe kishte nxjerr kështu gjërat e dimrit, po s'kisha nerva, si isha me dhimbje koke për të parë. Se dua një xhup, pash një xhup të TK Max, dua një puffer. Po asgjë s'm'u mbush syrin, me thënë të drejtën. Nuk e di, kam nevoj për një gjup të mirë. Pastaj prap do më duhet një gjup tjetër i gjatë që të më mbuloj të gjithën për në dimër, se këtu frën shumë erë dhe ti që kur të dalë herë në mëngjes për punë do jetë shumë ftohtë edhe kur të kthem në dark. Edhe janë gjëra që na duhen, edhe nuk dua të shpenzoj kotë për të marrë një gjup që s'do t'a vesh, se kam edhe në Tiranë në fakt shumë gjupa për këtë periudhën tani. Po janë atje. Edhe Ergysi është duke mësuar intensivisht tani dhe do t'a japi provimin e gjuhës diku nga fillimi nëntorit, kam përshtypjen, që të marri, se nga momenti që Ergysi merë provimin, atëherë neve do fillojmë procedurat për bashkimin. Por tani jemi në fund shtatori, kështu që do presim edhe pak. Po bëhet shumë e vështirë, ose më vështirësohet shumë dhe më amplifikohet e gjithë ndjesia kur jam para ciklit. Do të thonë, çdo gjë që ndjej më shumë fishohet edhe ndjehem më, nëse dua shumë gjatë periudhës para se të vi cikli, dua akoma më shumë, dhe nëse po vuaj nga pak ose jam e lodhur, do të thonë çdo gjë amplifikohet. Edhe jam tani para para ciklit. Por, doja dalim,
kjo situata nuk është e thjesht. Nuk është e thjesht. Por nga Momox, këto i kisha veshur sot me këtë veshje. Ishin të papara dhe as nuk më kam vrar fare lëkur 35-a e skada të adhurueshme. Edhe këto janë super. Këto nga kjo firma, kjo këtu, nuk e njoh me thënë të drejtën, por janë komplet kështu vintage, e di që për një pjesë të duken kështu si këpucë super model të vjetër dhe mami mund të ketë pasur si këto, por janë komplet stili im edhe i adhuroj totalisht. Kam dhe çorape që të gjata kafe. Do blim edhe një palto kafe të errët. Edhe I'm obsessed. Do me thëmë super. Tani të lajmë pak këto enka të voçhja. Sepse e kemi gati. Po lexoja diçka edhe më goditi totalisht sepse thoshte që fëmijët e perceptojnë dashurinë jo se ti u thua që të dua shumë sigurisht ta shprehsh me ta fjalëzosh është shumë rëndësishme, por ata e ndjejnë dashurinë nga koha që të kalojmë me ta. Dhe unë jam larg Pierit, ku kaloj kohë me të dhe më duket sikur më humbet. Se ndodh. Mendoj që e ka harruar dashurinë time, sa do që unë ja them. Nuk do qajmë. Do vetëm do qajmë, po jo këtu. Sa do që unë ja them të duar çdo moment, po unë nuk jam aty, nuk e të sikur ka një lloj distancimi normalisht. Nga kamera, sa mund të bëjë nga këtu. Ok, tani do lajmë në të nuk do qëmë. Që thoni ju, unë harrova që më ka mbaruar vajulliri dhe duhet ta bleja. Edhe po kulloj këto dy shishe që më kanë mbaruar të paktën të kemi një porcion për tani, nuk na mjafton, por çfarë të bëj? Për to të dalë, kam shumë marrë në supermarketin, po unë jam përtace për këto gjëra. Kjo ishte vaji ulirit. Kaq. Është okay, jemi mirë, nuk do jemi okay. Dhe mbaj mend gjithmonë mamin tim që un kam përtuar gjithmonë për veten time për të ngrënë se po të ishte rbysi këtu ose dhe Pieri dhe gjithë do kisha shku kshu me vrap. Po për veten time dhe mamin thoshte gjithmonë nuk dhëtë kur përton për të ngrënë, më thoshte mua ti përton për të ngrënë. Edhe un i thosha yes, përtoj për të ngrënë. Por do ta bëjmë të funksionoj, I promise. Do duhen hedhë tani, tek koshi i qelqurinave kafe. Një shtyp pak kështu. Kurën. Që të lëshohet e gjitha. Edhe hedhë erëzat e mia. Piperin e zi. Dhe të në Himalaja. Aroma fantastike. Edhe piperin tim të kush. Tu pastaj do hedh pak nga lëngu i ujit të makaronit. Tani do hedh djath të shkrirë të ky momenti këtu. Pasi ta përzi djathin mirë, do hedh edhe makaronat, edhe do hedh nga pakin, dërsa të bëhet një kremozitet i papam. Që, let's do this!
Do t'i ngrit të zjenë me lëngun e djathit, gjalpin, erzat dhe kështu. Tu kam ruajtur lëng makaronash. Kam edhe këtë djathin bri që është me erza blonde dhe ky lëshon shije shumë të mirë. Tani kjo do bëhet akoma dhe më kremoze. Po bëhen shumë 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 të mira. Provojeni një njëherë. Sa të shkrihet edhe ky djath i bris. Rezultati final. Aroma është e pakrahasueshme. Nuk e keni idenë se çfarë shije kanë këto makarona. Zgjedhim edhe pjatën që do ham. Ti kemi të ndryshme, me dizajne të ndryshme. Okej. Okay. Spaghetti alle vengole. Ne kemi kaqe pepe dhe tjatra, por alles gut. Drega ime, shife si del ky avulli, e di sa shumë duket. Jam, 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 jam. Ta-da! Mirë mëngjes. Unë s'kam shumë që jam s'juar, punova një qik nga telefoni në krevat, dhe është ora 11:07 minuta. Tani do bëj për të ngrënë, do bëj kafen time, dhe pas të edhe shofim që do organizoj, sepse kam ditën time të pushimit. Nuk kurse kam në një ide, në fakt doja të bleja ca gjëra. Do mbasi do blejmë në një kungu, në një gjitha bëm një qik, sepse janë ca rituale që unë nuk i bëj sepse i përkasin. Janë ca rituale të vogla që këto vitet e fundit mua më japin shumë gëzim, edhe pse këtë vit jam vetëm edhe nuk kam e këtë festoj apo të bëj gjëra të bukura. Do t'i bëj për vetën time dhe për sake of my soul and my mental health. Edhe po, tani do bëj vesalam, djath, the usual, you know. Unë hëngra më gjest. Tani kam vendosur kafe në atje. Edhe me zi për presë që ta pi, o zot, vdes për kafe, I'm a coffee person. Dhe pastaj të shoh se çfarë do bëj. Ndjehem e shplodhur, nuk ndjehem keq. Ndjehem merr telefonin edhe më thot Pierre që më thot, "Këto dy netët e fundit më ka thon, mami do rish me mua." Edhe mami do rish tjetën, edhe kur ishim në Tiranë kishim një ritual që bashkonim duar kështu dhe e bënim për gjithmonë bashk. Edhe unë që ja hap dorën aty te telefoni. Edhe më thot mua, hajde këtu afër, edhe merr telefonin edhe elë, zot. Më, nuk jo a shpjegoj tot. Thjesht, më shpërthen zemra nga dashuria, edhe më të soptohet një kosisht. Kam edhe një lajmë, kam prerë një bilet, këshu, bam, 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 bam. Po kash për momentit. Një bilet për të fluturuar, pas pas disa ditësh. Ose javësh, I don't know. Rim pak i minut të pëlqejmë një çik t-shirtin. Kjo është një bluz meshkuj që unë e kam marrë tek tek Maxi, tek sektori çunave, në masën S, me idenë që Ergysi do dobësohet pak. Edhe do t'i bëj, por është e adhurueshme. Do me thënë, I mean, është... Okej. Okay. Pak gjëra kam marrë me thënë të drejtën, sepse dua të blej perime, por mbasi do shkoj te Turku për shumicën e perimeve. Oh. Opala. Okej. Okay. I shpaketojmë.
kemi marrë lëngjet. Kisha edhe këto shishet, shkova i futa dhe as 3 euro nuk bën. Ndërkohë ishte dikush para me dhe bëri gati 15 euro vetëm nga këto shishkat. Mora vajin e ulirit. Mora një kola të vogël, unë spi me gaz, por më shkoj. Jam para ciklit. Oh, kam mora nga ky magnezi që hidhet në ujë, derisa të më dërgojë Ergysi magnezët që kam në Tiranë. Jo se s'ka këtu, po kam edhe atje. Mora prosciut edhe salam. Mora ca biftek deri, duke di pse mishi derit nuk po më pëlqen më. Krem djathi, patate të kuqe që do t'i bëjmë në furr, edhe gjalp. Edhe that's all. Dhe të gjitha këto shkuan 20 euro e 24 cent. Shumë është në fakt, çka ka marrë që shkuan ka shumë. Po 7 euro bëri ky vaj i ulirit, kështu që 2 euro aty, 1 euro aty, aq që bën këto gjinë mila. Okej. Kemi një aty karrota, edhe një spec të kuq, por nuk shkojnë. Do fus vetëm në furr këto, edhe do përgatis këto në vete, edhe ja më bëj. Jo, unë gati duke gromësitur, se pjet me gati më bëjnë të gromësis. Told you! Nuk e kam shef dhe një arsye është kjo. Gëzuar, jo unë që do të atun të tani për të nxjerë gazin. Putem të gatuaj. Të nxjerrim. E di që kuptimi ka një kola. Qa kuptimi ka një kola pa gaz, por e patë si më shkaktoj direkt. Ok. Tani? Ok. I përgatita këto. E di që po mendoja? Para një jave, ishte një zotri, se di diku te mbase afër të 70-tave ishte, dhe i çova kafe, nuk ishte porositur kafe dhe një ëmbëlsirë. Edhe më pa direkte nga emri dhe tha Diana. E më tha voheu kom zdu. Edhe unë kaq dita kuptoj, normalisht janë bazat. Edhe i thash që jam nga Shqipëria. Edhe po më thoshte, po tani jeton këtu. Po i thash unë jetoj këtu prej 4 muajsh. Kam gjetur këtë punën këtu. Pi thash, para se të bëja këtu ma betin, i thash, a mund të të flasë në anglisht? Po, thë pa tjetër që mund të më flasë në anglisht, qëfar gjuhet të duash ti më folta, se din të italisht, spanjisht. Edhe po më tregonte që kishte udhëtuar pa fund gjithë botën, edhe ti se vuri re, tha se unë jam handicap. Dhe unë vërtet se vura re, po ai nga gjysma e trupit ishte i paralizuar dhe gjysma e trupit jo. Edhe 4 vitet e fundit i kishte ndodhur kjo ju. Ndryshimi në trup, edhe tha, jam shkëputur dhe nga puna, tha. Edhe po më tregonte mbi udhëtimin dhe po më tregonte që do ikte në maj, do shkonte në Dubai, dhe unë që e dëgjoja kështu gjithë këshëri, dhe thashte unë do ikin në Dubai dhe në Oman, tha, dhe ikin në Dubai dhe në Oman, por nuk iki, tha, që te eci shumë, tha, se unë nuk mundem, se unë jam handicap, tha, po do iki me cruise, me anije, tha, edhe është kaq bukur, më tha mua, dhe Omani, tha, do ta rivizitoj, sepse kam qenë më përpara, edhe nëse ke qef, tha, të thosh, Omanin duhet pa tjetër, tha, ta futësh në listën tënde. Edhe po më thoshte, po sa mirë e fletë anglisht, e pas taj më përshëndeti në spanjisht dhe në italisht, dhe ajo që unë mendova, kur po këthesha në shpia të dit, po bëja krasimin me dy raste, me këtë zotrin në atë mosh dhe një zotri apo një zonjë tjetër në atë mosh, janë dy paralele të ndryshme që nuk kanë pikë lidhje. Dhe edhe di që kuptova këtë gjë. Ky zotria, ky kishte punuar në Londër për shumë vite me këtë kompaninë huaj, dhe ky ishte një njeri, një gjerman, po them,
Që ishte me një mund, me mendjet hapur, me botkuptim tjetër dhe sigurisht jo që nuk e bëri përshtypje që unë isha aty dhe që nuk e flisja gjuhën e tyre, po përkundrazi më përgëzoi për gjithë iniciativën që kisha marrë dhe kështu, dhe pastaj ke këtë kategorinë tjetër që të shem me përçmim, por e gjitha kjo nuk ka lidhje fare me mua dhe ty, ka lidhje me botkuptimin e personit. Mendoj që bota, planeti, po them, toka, na përket të gjithëve. Na përket të gjithëve, është shtëpia jonë. E ndarë në, ku di unë, në katror të vegjël, ose në forma gjeometrike të ndryshme, por ama na përket të gjithëve. Dhe për aq kohë, sa ka mundësi që një person nga ai katrori aty në veri, ka dëshirë të lëvizje të ky trekëndori këtu në jugë, dhe nëse ky trekëndori këtu në jug ja bën të mund, se bëra shumë të komplikuar, po për ta sjell pak më interesant, më të lezetshme. Bota na përket të gjithëve, rënjët janë shumë të rëndësishme, por se po shikoja që pse jo juve, çfarë keni arritur, po të kishit guxim, ju bë përpiqeshit për vendin, ju lutem. Pash Zotin. Janë komente të 2010-s. Arsyet pse dikush emigron janë nga më të ndryshmet, por please, ma, janë, se dim, duken, sidomos ditët sot njërë, dhe prandaj dua të them që bota na përket të gjithëve, pra aq kohë sa dikush ka dëshirë të provojë një eksperiencë të re në një shtet komplet të ri, ose të bëjë një jetë nomadi, se njoh shumë njerëz që jetojnë në mënyrë, janë nomad, punojnë gjithkohon online, vizitojnë vende të ndryshme, është çështje zgjedhjeje dhe unë personalisht si Dajan përgëzoj këdo që përpiqet për të përmirësuar jetën e vet, se kur një njeri do të përmirësohet është shumë herë më funksional në marrëdhënie shoqërore, në marrëdhënie pune, në marrëdhënie me partnerin, në marrëdhënie me fëmijët nëse ka fëmijë, domethënë është thjesht një aset i shtuar në shoqëri dhe ti ke qejf të kesh rreth e rrotull një njeri që ti e shef gjithkohon që përpiqet për të bërë më mirë, kudo qoftë, nuk ka lidhje se ku ndodhet. Këta janë njerëzit që unë preferoj të kem rreth e rrotull, edhe mendoj që i kam, pavarësisht se i kam larg shumicën, po do njof njerëz të rinj, po njof njerëz të rinj këtu, edhe kjo ishte morali ditës së sotme. Po, ja. Yeah. Tani, nuk mund të them që është e thjeshtë të shkëputesh dhe t'ja nisësh nga zero, por sigurisht që nuk është e pamundur. Dhe këtë ja them çdo ditë vetes, edhe kur mendoj se sa si do jetë e ardhmja ime, dhe ndonjëherë më duket komplet nuk shoh gjëra, sepse e kam shumë, jam shumë konfuze, dhe Ergysi po më thotë që të lutem të marrim gjërat një nga një, në sensin që të bëjmë një bashkimi familjar, të vi Ergysi, pastaj do fillojmë, do bëjmë CV-t tona gati, do bëjmë letrën e motivimit gati, do bëjmë të gjitha çka dokumentash na duhet për të gjetur një punë që do kishim dëshirë ta bënim. Unë personalisht do doja shumë të merresha me krijimet e mia, po do më duhet një bazë ekonomike derisa të shkoj atje, kështu që edhe puna që bëj tani më pëlqen. Pra aq kohë sa do mundem fizikisht dhe do jem e afër ta bëra të punë dhe vendi që punoj do doj të më mbaj në punë, jam happy dhe grateful, po nuk kam komplekse të tilla. Ja, do doj kohë të shkoj aty dhe po, gjua është Chelsea çdo gjëje, kështu që ja them vetë çdo ditë edhe pse motivimi nuk ka qenë aty, po them. Por Ergysin e shoh shumë të fokusuar sepse është duke mësuar gjuhën edhe ai ka shumë vullnet dhe ka pasur gjithnjë më shumë vullnet se unë edhe jam shumë e lumtur për këtë fakt edhe të shohim, nuk e di fare se çfarë do na ndodhi. Po të dy tim diçka dhe duam thjesht të jemi me njëri tjetrin dhe duam të jemi me njëri tjetrin këtu. Mirënjohëse për ju, për të gjitha mesazhet, për gjitha komentet. Më ndihmojnë shumë, po shumë fare. Është shumë e rëndësishme kur ti i flet një komunitet dhe ai komunitet të kupton. Sigurisht që ka dhe njerëz të rinj. Nëse ka të rinj, hello, unë jam Dajana. Nëse doni të më njihni pak më shumë,
keni të gjitha episodet në radhë. Nëse nuk doni dhe pastaj thjesht dëgjoni një fjali në mes të një videoje dhe e nxjini komplet nga konteksti edhe shkruani gjëra që s'ka lidhje, it's okay, për mua s'është fare problem. Isë sa shumë vlen një ndryshim i tillë sepse mbi të gjitha ti po bën një kurs, një shkollë për të mësuar një gjuhë të re. Që normalisht çdo qytet apo çdo shtet ka një universitet që ti të mësosh gjuhë të huaja. Ndërkohë ti përveç të po mëson, ti integrohesh në një shtet të ri, ti po mëson edhe një gjuhë të re që është një gjë më plus. Unë marr të tillë personalisht. Se anglishten e di, italishten e di. Tek, ok, po bëjmë këtu hapim klapat edhe tek puna ka ardhur një djalë që është nga Argentina dhe aty i kam thënë të lutem sa herë të duash të komunikosh me mua për çështë, domethënë për çdo gjë, nëse do të më pyesësh për diçka ose do të kemi interaction bash, të lutem i kam thënë më fol në spanjisht dhe guess what? Guess what? I mund të flas spanjisht sepse dhe jam shumë e lumtur për të fakt dhe kam gjithë nga telenovela dhe I'm so proud of me. Sepse jo. Kështu që edhe spanjishtën mund të dalim nga situata në çdo lloj rasti. Një telefonat mund ta bëjmë për shembull që hola como estás? Todo bien? Edhe gjermanishtën, kështu që bëhemi një paketë e plot. Është proces rritjeje. Kështu që do ta shohim gjithmonë në këtë aspekt. Vetëm burokracia është shumë të lodhshme këtu, po dhe ato do t'ja dalim si të gjithë. Si të gjithë. Tani biftekun e kam marinuar dhe kam goditur me këtë kështu tk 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 tk. Këtu ka vaj ulliri, rikon, edhe krip dhe këtu ka vaj ulliri, edhe erza dhe krip. Kam ndezur edhe furrën. Shifë, më ju rritën këto baluket, shifë. Për të bërë shumë një ponytail. Nuk e di jam më shkon mua ponytail. Si me ndoni. Do me thënë, unë jam dy Diana të ndryshme, Diana e krahut të majt. Dhe Diana e krahut të djath. Aaaa! Shumë, nuk duha të theme shumë tuar, bo I don't like her. Kjo është Diana që kam qef. Bisha ka thjesht, asimetria është e dukshme. Si? Anyway, po ha. Bye bye. Just quickly repeat some of the things you hopefully already know. How to introduce yourself and meet someone new. Ich heiße Nina. We can also ask, wie ist dein Name? Ich bin Architektin von Beruf. Wir sind Fahrradfahren, Computerspiele spielen und Fußball spielen. Tani mbas çdo leksioni, kjo Sandra bën një quiz. Edhe është me, kjo është me tre pyetje shumë të thjeshta. Finish the sentence. Ich bin Lehrerin von Beruf. Me profesion. Richte Deutsch und Englisch. Ich arbeite auch als Übersetzerin. Ich übersetze Texte. Okay, nisim ta bëjm zic. 146 minutes later. Unë e kam bërë shpinë zic. Sapo kam bërë dush dhe tani do ta hidratoj pak lëkurën se nuk e di pse më është thar shumë këto kohë të fundit. Dikur e kam pasur normale në zonën të ndyrshme, tani ka ndryshuar diçka. S'ka problem. Këtë të kodali është kështu si beauty elixir. Lëk është pak i irrituar, ndoshta dhe nga gjitha detergjentët që pastrova. Një moment. Dua të blej një rob dishan për në fakt, se nuk e kam. Se do ftohet koha dhe normal është më komod. Del nga dushi, vesh atë, mbaron çka ke për të bërë dhe okay.
Me që është ora 4 dhe unë nuk të dalë më, të përdor këtë eksfoliuesin. Të mishës. Është kë. Saka. Tre herë në javë, përdor nuk e përdor më shumë. Po, përshifja vlogun e Mojës, që jeton në Paris. Edhe kishte bler një sofa, këtë e përdor për syt. Se si fillim kishte vetëm një krevat. Edhe qëndroi goxha kohë vetëm me një krevat, sepse apartamenti e saj është studio apartment. Po. Edhe apo investonte kështu në pieces që do të kishte në të gjitha shtëpitë që do ishte. Dhe është shumë mendimi mirë. Po nuk jam, se e mendoj dhe për veten time, sepse kam disa në wish list për shtëpinë e ëndrave. Po nuk është momenti që unë të bëj investime aq të mëdha në mobilje tani. Sepse të tipit këto që kam marrë, sigurisht do t'i kem me vete kudo, po unë nëse do kem një hapësirë më të madhe dhe të krijoj një studio, disa gjëra që i kam blerë kudo nga 20 euro i vendos aty sepse bëhen pis nga bojrat, do të thonë kjo ka qenë ideja ime. Kështu si një punë riciklimi ose reuse, repurpose i të gjitha gjërave që kam blerë. Në një gjë mund të arishtes normalisht, po ato që kam në mëndje, ke keni den, po kushtojnë. I kam shiet një qik të shtrinjta. Por, që më bo? Da daljim. Pande për bëjmë gjithë të sakrificje, të kryojmë atë oazin. E ëndrave. Tani për t'i kyçur të gjitha elementet përdora këtë të madarës. E kam pas përdorur edhe diku në Tiranë. Edhe këtu fillova ta ripërdor këtë kohë fundi sepse më është sa lëkura dhe sikur më ndihmon pak me hidratimin, edhe është si hapi i fundit. Shtëpia është e pastër. Edhe tani të vishem. Të hidratojmë pak edhe trupin. Ne kemi kremin tonë të preferuar. Këtë që e kam marrë të Komaxi që nuk e di, besoj që do ta gjej ndonjëherë tjetër. Okej, tani po shkoj të hidratohem edhe do ulem të punoj. Sepse kam për të edituar vlogun e radhës që juve do ta shihni. Kështu që ja, bye. Dje, kam pirë kafe diku nga ora 6-7 dhe kam lejuar zgjuar deri nga ora 3. Kështu që po bëj tani me shumë pak kafe, si duket është shumë e fortë kjo. Kafe filtrim. Tani u them që ta mbyllim këtë episod. Unë dua t'ju them shumë faleminderit që e shihni gjithmonë këtë serial. Faleminderit që i shihni videot, faleminderit që komentoni, faleminderit që më inkurajoni. Nuk ka fjalë ta shpjegoj se sa shumë më ndihmon edhe nuk do rresht të thëni, sa do klishe dhe cheesy të tingulloj, kështu që këtë kemi bërë paqe. Edhe ne do shihemi në episodin e radhës, me gjëra shumë të bukura uroj. Edhe uroj që edhe unë t'jem e motivuar, se duke që unë e motivuar, ju motivoj dhe ju. Na filloi dhe centrifuga atje dhe nuk do na lëri që të dëgjohemi. Unë ju kam shumë për zemër edhe do shihemi në episodin e radhës. Mua! Mua! Ciao!